Gardhi i hekur që rrethon godinën e qeverisë nuk do të jetë më aty, ndërsa për shmontimin e gardhit nuk do të ketë penzime, thon nga qeveria. Arsyetimi i qeverisë për heqjen e gardhit i cili u vendos gjatë qeverisjes së VMRO-DPMNE-s është që kjo hapësirë të mund të shfryzohet në mënyrë më praktike nga qytetarët. Vladata që gjiskoristi postojnit e resursi, qeveria do t'i shfrytëzojë resurset aktuale dhe gardhi do të hiqet. Për gjithçka që ka të bëjë me hapat e ardhshëm në lidhje me heqjen e gardhit, nuk do të shpenzojmë paratë të qytetarëve. Kur do të duhet të bëjmë diçka, vendimin do ta sjellim së bashku me qytetarët në proces inkluziv. Besoj se do të kemi dy debate dhe do të bisedojmë për të nxjerrë konkluzione dhe do ta bëjmë atë që do të jetë më e pranueshme. Por nga VMRO-DPMNE-ja thonë se në mungesë të investimeve kapitale dhe rritjes ekonomike, heqjen e gardhit pushteti aktual do ta llogarisë si një bum ekonomik. To e vonedostik në ekonomia, në ekonomski... Në munges të rritjes ekonomike dhe investimeve kapitale, këtë heqjen e gardhit ata nesër do ta prezantojnë si bum ekonomik. Do të gëzohesha shumë nëse kishim do një investim të ri të huaj, me të cilin do të hapeshin 2000 vende të reja pune, në vend që me një truk të këtill të lirë, ti mashtojnë qytetarët që jetojnë në varfëri të thellë dhe nuk është realizuar asnjë nga projektet e premtuara. Bosnjakovski nënvizoi se betoni për momentin do të mbetet ashtu siç është, ndërsa hekurat do të dërgohen në depo dhe më pas nëpërmjet një vendimi do të vendosin se për çfarë do të shfrytëzohen. Gardhi që rrethonte qeverinë u ndërtua në shtator të 2015-s nga qeverisje së VMRO-DPMNE-s. Ndërtimi i gardhit të hekurt kapi vlerën prej 700.000 eurove.